Këto janë sëmundjet që rrezikojnë gratë pas menopauzës. Kanceri i gjirit. Një nga faktorët e rrezikut për kancerin e gjirit të gratë është mosha. Rreth 85% e grave të diagnostifikuara me kancer të gjirit janë mbi moshën 40 vjeçare, ndërsa gjysma e tyre mbi moshën 61 vjeçare. Çdo grua në menopauzë duhet të bëjë kontrole të detyrueshme mamografike të gjirit. Kanceri endometrial dhe kanceri ovarian. Kanceri endometrial, sipas numrit të regjistruar të pacienteve, është një nga llojet më të shpeshta të kancerit, të cilat shfaqen në popullatën femërore në menopauzë. Tek një numër i konsiderueshëm i grave, tek të cilat është shfaqur gjatë derdhja pas menopauzës, janë diagnostifikuar ndryshime endometriale nga parakancerogjene deri në kancerogjene. Në periudhën e paramenopauzës dhe menopauzës rritet mundësia e shfaqjes së kancerit ovarian. Prandaj gjatë menopauzës gratë duhet të kryejnë kontrole të rregullta ginekologjike një herë në vit. Ky kontroll përfshin pap testin dhe kontrollin me ultratingull. Pacientet të cilat marrin për një kohë të gjatë terapi kontraceptive kanë rrezik të ulët të kancerit ovarian dhe endometrial. Sëmundjet kardiovaskulare. Sëmundjet kardiovaskulare janë sëmundje karakteristike për popullatën mashkullore, por pas moshës 50 vjeçare ky raport ndryshon dhe sëmundjet e zemrës shfaqen si tek gjinia mashkullore, ashtu dhe tek gjinia femërore. Shkak për këtë është estrogjeni i cili luan një rol mbrojtës kur bëhet fjalë për shëndetin kardiovaskular të gruas. Në menopauzë, kur niveli estrogjenit bie, rritet rreziku i këtyre sëmundjeve. Prandaj, gratë në menopauzë duhet të bëjnë kujdes dhe për shëndetin e sistemit kardiovaskular dhe duhet të fillojnë të kryejnë kontrole të rregullta të zemrës, me anë të cilave do të parandalojnë komplikimet më serioze siç është sulmi në zemër.